se mund është shumë shkurt për prioritetet. Krye diplomatja Donika Gërvala Shfarc do të përballet me një kallëzim penal, sikurse edhe sekretari i Ministrisë së Jashtme e Diasporës, Behar Isma. Deponimet e akuzave në prokurorin themelore i bëri ish diplomati i zyres ndërlidhse në Serbi, Amir Haziri, për mes avokatit të ti. Kallëzimi penal kundër ministrës dhe sekretarit të ministrisë të cilët të të kanë urdhëruar që të thyet zyra e tij përkundër që ky zyrtar ka qenë në pushim. Por edhe ndaj shkëputjes së marrëdhënies së punës nga ana e kësaj ministrie, Haziri është ankuar duke deponuar padi. Për sa i përket anulimit të vendimit të palishëm arbitrar për shkarkimin e tij, përkatësisht përfundimin e marrëdhënies së punës së tij në shërbimin e jashtëm. Të njëjtën vetë Haziri nuk deshet të flasë për rastin, por për të shkroi në Facebook. Në këtë zyre kam pasur mjetet të dhëna dhe gjësende personale, të cilat asnjëherë nuk i kam pranuar dhe për fatin e tyre nuk di asgjë deri më sot, pavarësisht kërkesave të vazhdueshme për të shkarkuar nga përgjegjësia e zyrës dhe për të marrë gjërat e mia private, asnjëherë nuk kam pranuar përgjigje. Në anën tjetër, vetë ministrja Gërvala ishte deklaruar për këtë çështje, duke thënë se dera e zyrës së Hazirit nuk ishte thyer, por ishte hapur, pasi sipas saj ajo është pronë e ministrisë dhe jo e zyrtarit. Gjatë të entës, klani nuk mori një përgjigje nga MPJD për këtë rast.